Dalin detaje të reja nga ngjarja e rëndë që tronditi mbar opinionin publik. Baba, Fajn nuk e ka komshiu, por motra që i shkon në shtëpi, zbardhen detaje të reja nga ekzekutimi i dy fish në patos që tronditi mbar opinionin publik. Të tjera detaje kanë dalë në dritë nga vrasja e dy të rinjve në patos vetëm pak ditë më parë nga gardiani i një burgu i quajtur Martin Skëndaj. A i e ka pranuar krimin, ku vrau të dashurin e të motrës dhe kushuririn e ti me armën e shërbimit pas një balafaqimi me spalësh. Mëngjesin kur dodhi ngjarja, dy familjet janë zënë përsëri dhe Martini mësohet t'i ketë thënë të atit, baba, Lëre nuk e ka Fajin komshiu, por motra që i shkon në shtëpi,